Get it? Little Gen Z reference there. Yeah, Maniac got it. I'm right there with you. I was giving you the eye contact. I was supporting you in the joke. But no. For real, my brother, for real. So based as hell. There we go. Anyway, you know what's also based is Cloud9 versus Apex. So that's going to be a good game, I personally feel, because Cloud9, they had a very comfortable time. But this Apex we saw here today, they were looking very convincing, if you ask me. Yeah, I agree with you. We couldn't really catch on Cloud9. Apparently, they had a pretty easy time against that of Paris. I'm right there with you. I was giving you the eye contact. I was supporting you in the joke. For real, my brother, for real. So based as hell. There we go. Anyway, you know what's also based is Cloud9 versus Apex. Let's see if you guys keep up with that. Can you keep up with the machine? Who can shut him down? That's the question. Yeah, we're trying to figure that out. Some of the players on Astralis earlier, they had some solid performances, but if Donk's firing off like he did before, yeah. We're gonna listen. I mean, it's 13-0, right? Like, so that's a pretty high standard already being set by Team Spirit. But I am exceeding. I mean, I'm particularly looking forward to that matchup. Looking just overall at the results from today, I mean, as far as I'm concerned, the fact that Mouse were able to bounce back versus Guild Eagles is one of the stories of that round. That was really good. You're thinking about Eagles in a 12-7 situation. They could have closed it. They could be in a 1-0, but they allowed Mouse to come back in overtime. Being pushed away. What we witnessed was extremely one-sided. A lot of upset to hold on to. The Giants, the favorites, they did what they had to. On the B stream, on the secondary stream, was a bit more topsy-turvy, a bit more upsetty. Yes, I'll say. Oh, Blair, please go ahead. No, just wanted to add on to that. Like, if you look at the scorelines right there, as you pointed out, Mouse were trailing 8-12. Po besoj që qëtash në rregull. Më falni Dima, gabim teknik. Po besoj që qëtash ti është në rregull. Pero getting demolished by Cloud9 and their heroic pre-season game. In all honesty, at one point it was like 9-8 or something. Mos harani me bë like, mos harani me bë subscribe. Për pak minuta pritet me fillu loja. Guild Eagles kundër ekipës polake me World Ranking 13, ekipa ENCE. Për fat keq nuk arritën me fitu lojën e parë kundër ekipës Mouse. Yeah, fair enough. I don't know if it's more a comment on OG than it is on Apex. Paktën shpresojmë në këtë lojë me pas rezultate të mira. Moderatora për momentin kam shumë bruda jam. E nuk po muj me bë dhe YouTube nuk më mlen më me bë moderatora. Sorry, do you mind like just moving out of the way so you're just going to go for triple? Triple kill, baby. Anyway, Brajna pak minuta pritet me fillu. Bëjni share, ftoni shok djema. Ftoni shok, bëjni share. Bëjni share streamin, ftoni shok, bëjni like, bëjni subscribe. E unë rikthejna për pak rikthejna djema, për pak minuta rikthejna. Oh, okay. Oh, all right. Now you're pushing your luck, Matthew. Sorry. Was that too far? You've had 2 cups of coffee, haven't you? Yeah, just too much caffeine. I loved it. It was great. But no, none of that, mate. All right, well, yeah, that's pretty much what's happened so far and what is to come. Guys, why don't we start focusing in on our first matchup on the main stream for the second half of the evening. Guild Eagles versus ENCE. So yeah, both teams 0-1. Guild Eagles with that closely fought battle against Mouse. Is it going to be dangerous for them if they allow ENCE any sort of comeback potential here? Well, I might say something that is a little bit counterintuitive, but I do think that ENCE might be better off getting slapped 0-13, mentally speaking, going up in this next matchup. Because if you're Eagles, you're aware you had the win. You had right there. Yep. You let it go. You were 12-7, 12-8. You could have closed it. It could be 1-0. Whereas ENCE, you just got 30-0 by Spirit. Why would you? Are you even mad about it? Just have a good laugh. Move along. And considering the sort of teams who have been donked in the past, you just let it go. You're like, all right, guys, we got 13-0. And also look at the people that have on that team. You're talking about someone like Glaive, you're talking about someone like Cuban, you're talking about someone like, even to a certain degree, Hades as well, who have been around the scene for quite a long time. Glaive, especially as an IGL, we know what he's done. So they should have immediately been after the game, laugh it off, it happened, let it go, just concentrate on the next game. So I feel like we can't read too much into the 13-0, in all honesty. That being said, ENCE get to win a round after the first round. Guys, just before we deep dive into this, we can actually take a little segue, take a look at a conversation that our man down on the floor, James Banks, had with Flames from Vitality. It is time to build the fantasy team with Vitality's Flames. How are you doing, my man? I'm doing good. What about you? I'm doing very good. Look at you, so professional. Nobody ever so asked how the interview is. No, but you do, and that's why I love you. My man. So, we're going to spin this wheel. It'll land on a team. You can pick one player from that team. You need to build your ultimate fantasy team doing this. Are you ready? Yeah. Let's spin this wheel and see which team you will get first. And it is going to be Cloud9. Okay, but
Okay. Remember, you need to think about the roles, positions, how this is all going to work. Do I care about the price or No, there's no price. Oh, so it's just like with my dream team. You can pick. Well, it's like a dream team, but we give you the team. It's not. It's not like you can just take Zyro simple. Yeah. So I'll take electronic since I think not as an IGL, just like as a player that he can call on City very well, but he's very good mid round. He's just good player. Okay, electronic to start off with. Next team is gonna give. I feel like I'm gonna get heroic. You feel like you're gonna get it right? Falcon, Furia. No, Furia. Okay. Okay, that's pretty easy. I take Kesserato as my anchor on City side, but also I don't remember what he plays on T side, but he probably doesn't clashes with electronic, so I take Kesserato. So two very strong riflers to kick yeah. things off with, mate. And the third team is going to be ENCE. ENCE, okay, that's a bit tougher. I don't know so much their roles. And I need an IGL and an upper ASAP, so I feel like... Okay, so electronic can stretch a bit, he can be the IGL. No, but let's see what I get. But I feel like from this roster, Hades is pretty good up and Glaive is a good IGL. The other three, I'm not sure, like... Yeah, I'll take Glaive. Okay, so Glaive is your IGL. I thought that was gonna be a lot easier for you. I was just be like Glaive, yes. Yeah. No, you were really thinking. Yeah, I was thinking because I wanted more skill in the team, but I wanted to have like an IGL I should have taken Boomich maybe for the IGL because I wanted like a crazy IGL. But also Glaive shoots really well. To be honest, for an IGL, I didn't think about it instantly, but he's also like a bit entry flaggerish. He's not like a baiter, so Glaive is a good choice. He's not a baiting IGL. This is true. This is I'll true. take Glaive. All right, next spin. Which team is gonna give you? I need donk, guys. You want donk? You want? Oh. G2. Oh. Ooh. I take Uxie. No, I'm joking. Okay, so we have electronic. Oh, I take Monesi. Yeah, I was about to say, you're like, Orpa. Yeah, I take Monesi. Take the baby goat. Easy. But that team is tough to pick from because you have Nico next. Yeah, Nico makes sense as well. Yeah. Complexity Gaming. Wait, and now what do I have? I have Kesserato. What do I have? You need a support, really. Okay, I have Kesserato. Kesserato. Electronic. Monesi, electronic, and Glaive. Yeah. You need someone who's going to just do all the horrible roles. No, but one of them can sacrifice. It's a team game. Someone needs to sacrifice. You cannot be 5 stars. I love this GM version. Look, you will sacrifice. Yeah, even if I take 5 stars, I want someone to sacrifice. There is a better star in the team, Monesi and electronic. So I don't know what Elige plays, but I really like him. So I'll take Elige. Elige? Yes. Okay, so this team, if I put them together in the RMR tomorrow, do they qualify to the major? But they have the chemistry and they have everything. No, just on raw skill, someone leading them, yeah. So they have Glaive leading them. Yeah, I reckon they do good, but just because they have an honeymoon. Like electronic would be insane. Monesi would have like lifetime, like people would need help against him. Kesserato is always sick. Yeah, perfect team. I have perfect balance. So they make it into the major? They win the major. No, I'm joking. Well, thank you very much, Flames. I enjoyed that so much, and good luck at the RMR. Thank you. Great to hear from Flames, and yeah, we went to that because we actually have a bit more time than we thought. The game will be going live in about 10 minutes, and we'll break it down properly very shortly. But quickly, let's react to that. What do you think about that lineup that Flames has put together? Electronic, Kesserato, Glaive, Monesi, and Elige. On paper, that's looking slamming to me. That looks great. Would you buy that team? I do wonder how the chemistry is going to work. I do wonder how the chemistry is going to work in that team, though. It's going to be some interesting personalities, I'll tell you. You'll be way too rational about this. You just have to let your mind go free and wild when you do these kinds of You're in a mood today, Maniac. I'm in a good mood. I'm in a great mood. Is this so Maniac in a good mood is just like irrational, all over the place, puns left, right, and center? I've said it before. I'll say it again. Hashtag Romaniac. That one's for you, Matthew. It's growing on me. It's growing on me. I'm warming up to it. Yeah. Anyway, no, that roster looked pretty sick from Flames. Flames, just by the way, loves the social media, loves to be on camera, always calm and collected in these interviews and content pieces. It's a good personality to have, and it's a good example to follow for the new players out there, right? We try to get to know you guys. Yeah. I know
English is always a little bit of a barrier for some people, and I really appreciate and I respect when players take the risk of giving interviews, even if they have limited vocabulary. But that's how we get to know you. Otherwise, we just waffle around at the desk on who you are and, you know, what kind of yogurt you like. We don't know that. We want to hear from you. Those are the facts the people want. We want to know that. What is ZywOo's favorite yogurt, for example? That would be a TMZ headline right there. Do you not know already? I do not. Oh, Blair, you've got to spill the. I was going to say spill the beans, but I should say spill the dairy, perhaps. I don't know myself, but I would assume, as the #1 ZywOo fan, you'd probably know what his favorite yogurt is, what his favorite energy drink is. All you know, our conversations are what pretty his underwear Counter-Strike. is. It's Counter-Strike. It's very platonic, okay? It's Counter-Strike related. Y'all better calm down over there. I don't know what's happening. I don't know if that's not romantic, in all honesty. I mean, but yeah, I think it was a good team. It was a fun team, and I do enjoy Flames. Didn't they have like this English accent he used to bring out once in a while? If you mean any time he talks to me, yeah. he comes out with the roadman slang. Anyway, we can also reflect slightly on Vitality's match earlier. Complete domination of Gamer Legion, and pretty much thanks to Big ZywOo. Yeah, the Vitality's match, I say was ZywOo's game. He had a very good opening either, which was very interesting. Yeah, I mean, listen, if you're going to be dropping numbers like that, just screw the op, man. Just take out a rifle and just bang everyone out of the server. But this is ZywOo I wanted to see. I didn't want to have a slow start. If you have Donk and ZywOo in the same group, I want ZywOo to be like, I'm #1 for a reason, kid, and I'm going to show you why. I don't know if I don't think they're going to be facing off against each other if they do continue. It could happen. I don't know. If it does happen, though, oh my, oh my. Yeah, it'd be a great lore to follow this whole year if ZywOo was able to maintain his level, and then Donk becomes consistent at this extraordinary kind of performance. And then Simple comes back sometime. I mean, what do you mean? When Simple stopped playing, he wasn't in the conversation anymore. Like, give him time to come back into the conversation, and then you have this sort of three-way fight, WWE type stuff, where ZywOo's got Donk in an armrest, and then Simple comes in with a chair from behind. this could be great. I think you're saying ZywOo holding Donk in an arm lock and Simple with the chair, like the Undertaker. Yeah, exactly. The kid's 17. He's like super thin. That's WWE, right? So everybody's safe. We're cool. It's all fake. It's not real. I didn't say that. Okay, cool. What, you mean wrestling is fake? Surely not. Do you know what is heavy topics right now? Do you know what isn't fake? Guild Eagles versus ENCE. I think we can start breaking this one down in a bit more detail. Where were we before we went to the piece with Flames? I think we were talking about Guild Eagles. Here is a topic about Guild Eagles. Here's an interesting angle to them, right? Super emotional, very screamy, very out there, very passionate, and we love that about them. As fans, as entertainer, we like to see that kind of emotion. My issue is, do we imagine there is a part of it that's responsible for them not closing a game? How do you maintain lucidity and good decision-making when you're screaming around? It's always a dangerous game. Blair, double-edged sword of being an emotional player or team. Like Matthews point out, sometimes it's fantastic. It drives you to an incredible victory. At other times, it hamstrings yourself. Oh, yeah, 100% does. But then I look at someone like Devilwalk, who's behind them, right? As a coach, like someone who has a tenure, who should be able to calm it down, who is also a major winner himself as well, as a coach and as a player. So I'm expecting someone like him to calm things down. I was actually taking a look at the game they had earlier against Mouse in the secondary monitor we had in the green room. Surprisingly, it felt the way they lost that map, the way they allowed Mouse back into it, wasn't because they got over-aggressive. It wasn't because they were like, all right, we got to go for the kill. They played a little scared. They were 1v1s and 2v2s, but they're like, bombs down. We don't have much info. Let's just play this one safe. Let's play not to lose, and that allowed Mouse back into the game. I personally feel if they continued that fiery aggression we saw from that in the first half or the first 75% of that map, they might have actually closed it out, in all honesty. Juan Flatro had a huge game, 29 frags across that map. Does he need to go big here as well? I think it was always a win condition. Whenever you'd see Bad News Eagle, now Guild Eagles, having good performances, he'd be a go-to for me. I have Regon in the same category, but a bit more hit or miss. And it pains me, right? Fellow Swiss passport holder out there, you know, Swiss connection, you know, tune dropping soon, rap album coming in. For real? Swiss connection. I can't wait. Yeah, we're going to do a Swiss, German, French thing. We got a whole thing going on. Never mind. He's obviously an X factor for me, but you're right. Juan Flatro is a carry, I think, in the proper sense of the word. I was also especially impressed with GXX. You would have been talking about his team. You're looking at Regon and Juan Flatro is kind of like the two heavy hitters. And the Opper, necessarily, he's always there, just performing his duties, but he did go quite above and beyond, I feel like, at least initially against Mouse. So, yeah, you're going to need all your guns to pop off here. Yeah, because it's tough for me to point out a clear favorite right now. I feel like ENCE should be. ENCE should be, but also the problem that I have is that it's very tough to properly assess this team right now, because Katowice, by all means and by all sort of criteria, was a success. It was a resounding success for ENCE. The teams that they were able to beat in best of 3, and even how they behaved on stage,
although they lost, was still, as far as I'm concerned, very honorable. So I would very much tend to them as favorite, but we have such a small sample size. Yes, that's the problem. One event. It's very interesting because you're looking at the sample size and it's tiny, but let's look at the teams they beat. Let's look at the teams they've played against. It's great. Like Falcons. They played Falcons, they played Mouse, they played G2, they played Vitality, beating a couple of them as well. And finally, of course, Fallen to Spirit, who, I think it was Falcons eventually in the playoffs. They lost to Falcons. Yeah, at the very end. But look at the names they played against. And I look on the other side for Guild Eagles, they play a lot of Counter-Strike. They play a metric ton of online Counter-Strike. But I'm looking at the names, and even someone who is a fan of Tier 2 Counter-Strike, I'm looking at some of these teams, I'm like, who? Question mark, right? So it's about quantity as opposed to quality. But if I'm talking about quality, you cannot take away the fact that Glaive has been great so far in ENCE. Looking ahead to the other side of the server, ENCE's campaign here at the RMR has gone off to a very rough start, getting absolutely destroyed by Spirit. One of the players that we mentioned in our pre-match segment for that matchup was Hades. He was missing against Spirit. Do you want to see... Of course, we need to see... We need to see more coming out of him, but does he need to be an X factor in this matchup? Yes, 100%. Anytime you've watched ENCE go beyond or supersede expectations, then Hades was involved in some sort of capacity. The game versus Vitality, as you mentioned, he was tremendous on Nuke. On stage, he had great moments on Overpass as well, so he's going to be a man to keep an eye on. I just think when you're ENCE, obviously you're at the RMR and you have such an important task ahead of you, but it can be quite tricky to reset your mind and forget about whatever you've done in Katowice. Just keep the good. Whatever you've been doing that was great, keep it, attach to it. But you have to reset your expectations and the respect you give to your opponents. You're not going up against Vitality, you're not going up against G2. This isn't Spirit against you, this isn't Falcons. It's just Guild Eagles. And that can be quite vicious a little bit to think that, oh, but wait a minute, we beat Vitality, we beat G2. Nah, we should be fine with these guys. Obviously, they don't consciously think like that, but to an extent, it can subconsciously kind of sneak up on you. So I think Glaive, the man that we have on our screen, has to make sure to remind everybody, listen, it doesn't matter who it is. Like, the only thing that matters is what got us to this position in Katowice that we have to replicate no matter who's against us. I actually wanted to take the conversation in that direction. Blair, maybe you can speak a bit more on that. Glaive, his experience, his systems, how important is it going to be for ENCE in this best of one against Guild Eagles? What I really liked watching and listening on ENCE from whatever, comms we were privy to through a YouTube channel and whatnot, right? It's an interesting mix. You have these core of these Polish players who usually speak Polish, are speaking in English. The comms are clean, very concise. Kyla, he's the loud one. He's the one yelling. He's the one, hyping everyone up. And for Glaive, he's not over, he's not like doing anything too crazy. A little bit of micromanagement. Kyla, can you hold mid now, please? Easy, clean, supremely simple comms, and it just worked. I love that you mentioned that because we actually got to sit with Glaive during Katowice and we had a conversation with him about his adjustment in this ENCE project now. And one of the elements he gave us was that it's been very hard for me to learn how to let go of the control. Because when I'm dead, they will eventually... Përshëndetje, po rikthehemi edhe një herë me ekipën ton, pra loja e dytë në ditën e parë të pizhellit Major në Rumani. E shohim Anubis do të jetë mapa. Let's go djema, u rikthym. Mes Guild Eagles, ekip Kosovë dhe kundërshtarëve ENCE. Kjo organizohet tashmë me një line-up prej 4 lojtarëve nga prej 6 lojve. Do më thonë të fundit në Anubis, 4 i ka fitu ENCE, 2 i ka hup, kurse ne prej 15 lojve 10 i kem fitu, vetëm 5 i kem hup. Më herët një line-up me lojtarët tashmë të organizatës tjetër, Falcons, ishte pro ENCE në një pozitë më të mirë në World Ranking, kurse sot e shohim pozitën e tyre të 13. Shkojmë gjema, shkojmë, bëjni share, bëjni like, bëjni subscribe. Në 1.6, bashkëtarët e tij, Nio, trajneri i FaZe dhe i Shitus, tashmë legjenda tjetër tas. Një ekip që lojnë e parë të tyre e humbën pra me rezultat 13-0. Veç pak gjema. Shpresojmë të lëshohen të natzezat edhe kundër Guild Eagles. Me pos një rëshqitjet madhe e djemve jurojmë suksese dhe më të mirat sote. Inshallah jo fatin e lojës më pashme, inshallah se kejmë atë fatë gjema. Përcillet loja dytë me një fitore të madhe për Guild Eagles. Ishim shumë afër edhe në lojën e parë për një fitore ndaj Mouse, por që fatkeqësisht ndodhi çka ndodhi, let mbetet e kaluar.
Fokusohemi tashmë. Kem hala shumë mundësi. Anubis. 10 sekonda na ndojmë besoj që të vazhdojmë drejt live në këtë map. E të shojmë ekipën ton. Let's fucking go djema, let's go. E duke u realizu edhe një kualifikim tjetër. Turneo më i madh në botë pra Major, hera e 4 do tjetë nëse kjo do të arrihet nga djemton. Shojmë aty pra Sener Flatro Synops, Rico dhe Gjex. Flatro murë kësinës me kop nikotina. Juan Flatro dhe Ginci në lojnë e parë. Bën e emnin Shqip pas, ndroja emnin edhe të bëjmot. Atër ta ekipi e kontit gjatër. Vendose emrin tënë. Me AVP. Jemi në City Site. Kundërshtarët në T-Site. Vazhdojmë me raundin e parë. Të përgatitur për një B-splito. Ekipa kundërshtare ENCE, ja Rigon dhe Flatro në Beretas dhe USP. E shojmë, eliminot Flatro aty nga Hades. Futët tashmë dhe Kyler në anën tjetër të Bomenit. Eliminot edhe Rigonin 5-3. Kjo aksion i parë tashmë në mapën Anubis. Një mundësi për retake nga ana e Kevit tu tentanse nere. Timing i keq për Senerin. Në drejtim të Synopsin dalet aty ekipa jon. Kemi vetëm Gencin ai cili ka mbet 1-4. E shojmë Gjex, nice try, nuk arritë se të paktën në eliminim. Okej, të bëj vetëm ndroje, vendos emrin tënd. Kundërshtarëve ENCE. E po pra në përfundim ishte një P-split nga ana kundërshtarëve. Ja njerë ky replay dhe momenti ora rritën në mënyrë mjaft të shpejtë. Me pozitën e konektorit arritën me hi. Ekipa kundërshtare ENCE. 1-0. Vazhdoj me raundin e dytë. Tashmë në full liko të tjetë ekipa jon. Një stack prej 5 lojtarëve në B-side nga Guild Eagles. Në B-main është Kyler. Pozita e midit Glaive, Tiha. Vendose emrin. Vendose emrin tënd. Drejtuar për A-main. Shojmë edhe kontaktin e parë nga Tiha me një throw të Molotovit. Drejt pozitës së Flatros. Troller përshëndetje brudem. E gjithë ekipa jon. Ka arrit të paktën një lojtar të kundërshtarit Tiha për të qafon aty flashin por lëshon një spray. Quad kill. Triple kill faktikisht. Triple kill Tiha, double Hades 2-0 ENCE. Vazhdojnë udhëheqjen e mapës Anubis. Pone, okay. Është një lojë. Tash jemi full buy vetë se di më. Rrezikshme e dim po besoj që këtë round. Edhe për lojtarin Glaive, njëri prej IGL-ave më të mirë në botë. Ku në atë kohë ishte pikërisht ekipa e tij nga Danimarka. Ajo e cila vazhdonte pa ndalje. Tiha në half HP. Fitorën e shumë turneve. Shojmë Glaive tashmë në throw të flashit i përgatitur për këtë full ekzekutim në B-side. Vazhdon Gufi. Kundërshtari Gufi futet në eliminut Flatro, po ashtu edhe Rigoni, edhe Genci. Rigonin. Kemi një post-split përsëri me 2 lojtarë në pozitën e Kevit. Kam betur vetëm Synops dhe Sener. Në tentim për ndonjë save. Rrem pra çështo bro, s'ka problem, si ma cipa ma njëjtë. Shojmë Senerin, pozita ti në City. Edhe një 10 ditë besoj e këthen ata kontin e mresh telefoni. 4-2 situata. Vetëm një save. Janë edhe pika tret për ekipën ENCE. Ekipën polake. Në koordinim tash gjejnë. Vazhdojnë me hold për në B-side. Largon tashmë edhe ekipa kundërshtare nga Plenty bombës pika tret për kundërshtarët ENCE. Unlucky djema, të paktën kena arrit me i bo një 2 save M4-a. Ka arrit me sjell rezultatet mira edhe për mapën Anubis kohën e fundit, sidomos në T-side. Është shumë herët me fol, vazhdojmë, është raundi i 4. Ja, do të kemi një full buy pas realizimit të këtij double saving nga dysha Sener e Synops. Është vetëm një hold buy me 3 pistoleta nga Gjex, Rigon dhe Flatro. Prave e kemi problem djema, prave e kemi problem. Vetëm Rigon në pozitën e midit, kemi një ndim drejt
Senerit nga Gjex me 2 lojtar pra në hold për Amen. Është ekipa jon I vetëm në beside qëndron Sinopsi. Dona time outa. Jo be problem, s'ka nevoj. Një default play dhe loj e qet. Tashmë nga kundërshtarët ENCE, e shojmë Seneri mjaft mirë arrin ta eliminoj kundërshtarin Gufi këtu, Sener. E kuptoj edhe lojën e kundërshtarëve këtu Qaza. Vazhdoj me full vet besim në atë pikë të shpejt. E shojmë afron 2 lojtar në Nuk po mujë mund bënë se po do të mi me hek një mod. Kështu që s'mu kanë njerë mi me hek. Me atë AVP me vete. Sinops, mjaft mirë ky flash. Ose riktheja akontin ku, s'kam që më të bënë njerë. Sinops është në rëzik në atë pozit. Nuk ka fare info për këtë AVP play dhe ka një miss shot nga Lucky miss shot kundërshtari Hades këtu shpoton Sinops. për Sinopsin. 45 sekonda. 5 kundër 4. Ekipa jonë në një lojtar më shumë. E shojmë Gjek dhe Flatro. Vazhdojnë me këtë double pick. Flatro në drejt për Kecin. 4 kundër 3. Rikthehet për në offside tash për Flatro 30 sekonda për ekipën kundërshtare ENCE. Është Hades në pozitin e midit. 2 lojtarë të tjerë në Amen janë Diha dhe Kyler. Ku po vazhdojnë ekipa kundërshtare vetëm në kontakt. E shojmë Sener në jiggle pick. Sinopsi, tashmë nuk e huq këtë shut. Hades eliminot. 3 runda, 3 brud. Futën në offside ekipa kundërshtare ENCE. Mbetur vetëm Rigon. Dhe ka shumë problem, shkan edhe pika 4-0. Jo një fillemi mirë, djema, jo një fillemi mirë. Qa më bo? Halo Koko, halo herët është, fillimi lojës. Time out për ekipën tonë. Time outin e parë që po ndodh në mapën Anubis është nga ekipa jon Guild Eagles. Shojmë ana duhet ndonjë play agresiv këtu. Mos lejojmë që të krijohet edhe loja e kundërshtarëve ENCE. Ja në momenti Senerit mjaft mirë. Ishte loja në plus për ekipën tonë, për ky timing për Sinopsin. Double pick tek ana e Flatros që vazhdon të atë hold drejt Amenit. Unlucky djema. S'kem qa bojmë. E soli edhe pikën e 4 tashmë për kundërshtarët ENCE. Vazhdojmë raundi 5. Jemi Flatron dhe Rigonin. Jemi full buy. Vazhdo dhe Gencin në hold për Bomain. Në tjetër Rigon dhe Flatro të fokusuar më shumë tek pozita e Kevit. Në anën tjetër një hedhje e Molotovit këtu drejt Senerit. Është kundërshtari Diha. Për sëri ai default play nga kundërshtarët ENCE. Ka ndonjë pikë të shpejt nga ekipa jon. Valla shumë bruda jam, për decider map dur. E keqja që s'po është pick map. Po është best of one, vetëm një mall. Në anën tjetër edhe Sinopsi. Tek pozita midit është Gjex. Paga shumë i njëjti sistem i lojës si në Face It. Me një map ja fut ban. Edhe cilat me i decider. Pozitën e midit, dysha Hades dhe Glaive. Do të krijohet një hapësirë vogël për ekipën kundërshtare që të realizohet një ace split këtu shikues të nderuar. Gufi dhe Diha të gatshëm të lëshohen për në Amen. Në anën tjetër, në ndim për Senerin do t'jetë Sinopsi në pozitën e evën. E shojmë edhe këtë rotate të shpejtë të Gencit. Futet tani ekipa kundërshtare në pozitën e kamerës. Sener dhe Gjex. Kyler në Senerin, gjithçka para parë, situata njëjtë. Vazhdon Genci. Jemi Hadison në Rigonin, ka vetëm një tag, eliminohet aty. Gjex dhe Rigon, Flatro tashmë i gatshëm ta gjejë një trade. Vazhdon Flatro këtu. Nuk ka fare info për Hades, e kupton tashmë vendodhen e kundërshtarit. Në ndjekje është ende Flatro. Nuk ka ndonjë eliminim nga ana Flatro, spoton kundërshtari Hades. Shkon edhe pika 5 për nga ekipa ENCE. Mbetur vetëm Flatro, e do t'jetë në tentim për save, nuk lejohet kjo nga kundërshtari Gufi, humbët një duel prej Flatros.
5-0 dhe raundi i 6. Halun ti si as po brudem luj. Half bye. Luj, si as luj. Thuaj se ketë luj në të gati luj. Ishim pak sa në vones. Pasë që më dojnë edhe Realizimin ati rotate për komunitet, YouTube. Fillimisht e pom timing nga kundërshtarët tanë, sidomos Glaive ishte i pozicionuar në entry. Arriti ta zhej. Pistolet round jemi djeva. Atë pozit, në atë moment, futej në offside kundërshtari Glaive. Shojmë një presion ku po lëshohet drejt flatrës në çdo round nga kundërshtari Diha. Ashtu edhe në Pomain, ndëgjohet Kyler. Ishte në hedhje të granatës kundërshtari. Bajni like djema këtë stream, sarano vë like edhe për juve që po e shifni si video këtë stream. Vetëm në pritje ekipa kundërshtare. Shojmë këtë tentim të Senerit, largohet nga i Molotovi Gufit. Tashmë edhe Diha këtu drejt Rigonit e flatrës. Eliminat kundërshtarit Diha. Vazhdon flatrë dhe Rigon, nuk ka fare info për Gufin. Jemi një trade nga kundërshtarit drejt flatrës, Rigon me një tentim prej one tape-it të Rigon Diglas. half HP. Nuk ka kill. Glaive shumë afër në mid. GX. A do t'jetë i vëmendshëm Genci, humbë dueli. 4-3 ENCE. Rigon aty, Hejdis në Rigonin. 3-2 situata. 3-2, ende në avantazh ekipa kundërshtare. Kemi Senerin në pozitin e Kevin dëgjon hapat e kundërshtarit Glaive. Afrohet aty dyshja në drejtim të midit. Seneri tashmë me Mekten në duart e tij. Duhet jeti fokusuar për këtë dritje të Glaive-it. Jo, nuk ka fare info Sener. 20 sekonda, 3-1 i vetëm Synops. Full clear. Shumë unlucky për djem. Kundërshtarët ENCE. Synops. Janë më të mirë se mouse ta. I përgatitur për ndonjë exit kill. Me diglën e tij jashta Pomainit Synopsi. Është dalë me një tentim të Sinqia, nuk ka kill. 6-0 ekipa ENCE. The Guild Eagles are a very emotional team, especially on land and especially at the RMR tournaments that mean so much to them. But if you're ENCE and you can silence any of that, you give them nothing. Kemi një timeout Not një rikthim djem. This could definitely help ENCE just build up a huge half here. Nuk ka ndonjë timeout. Vazhdojmë me njerë me roundin tjetër, AVP të Genci 4 fora. Përgatitur në këtë round, loje shpejt në drejtim të Amenit. Me 3 lojtarë tashmë ENCE futën Problem të për Senerin, problem për Senerin me këto. Këto të dhe loja kundërshtarëve nga Shaza mjaft mirë. Ai play nga Sener. Shojmë ende deri në fund do të shkojnë këto. Gufi dhe Diha kërkojnë vazhdimisht entry killin drejt Senerit. Shuanja Molotov më herët e tashmë edhe një smoke nga Shaza që të përfitot edhe koha vjen tima e Synops. Nice molly. Mbetur me vetëm një lojtar ekipa ENCE në drejtim të Amenit. Të mbledhur në pozitën e Cave dhe në Pomain si gjithmonë Kyler dhe Glaive. Mop shumë pa lidhje dje. Me Rigon i vetëm do të kërkoj një pikë të shpejt, nuk ka kill. Rëzik aty për flatrën dhe Rigonin, eliminohet tashmë Rigon nga kundërtari Glaive. Problem një dje, solo play. I vetëm është flatro. Flatro në B-side, Diha dhe Gufi shumë ma për flatros. E shojmë. Flatro, off-angle në backside të bës. Kyler dhe Glaive, futet aty kundërtari Diha, eliminohet tashmë flatro. Eliminohet edhe flatro. 5-3. Pa fjallë djema, më falje, pa fjallë. Një fillim. Nuk ka ndonjë pikë, rrezik i madh për ekipën tonë të rishje prapa. Kur kush prej neve se kish dashur. Utën në B-side, kundërshtarët ENCE. Duket se nuk është kuptuar ende loja nga Devil Walk për ekipën kundërshtare. Me këto default play. Që po vazhdojnë me të njëjtën strategji në çdo round kundërshtarët ENCE. 7 pikë morën me të njëjtën strategji djema.
E njëjta strategji, gjithë edhe hopat njëjtë i kanë bëmë dove. Të kameras eliminohet tashmë dhe Sinops. 7-0 në udhëheqje të mapës. Kundërshtarët ENCE nuk ka asnjë save për Gencin. Ishte vetëm Seneri ai cili arriti qëndronte gjallë deri në fund. Taktikal timeout tjetër. Problem djema. Duhet edhe një halt by, është vetëm një save. 2 kills, 2 flatro, 2 Seneri, 1 Rigoni, 1 Sinopsi edhe 2 GXX. 7 rundi jënë lujt. Halos se janë të mujt trolli, brudem, halos se janë të mujt me a kuptu taktikën e ekipës kundërshtare ENCE. Halos se janë, domethënë, 7 pikë ren kanë arrit me i marrë me të njëjtën taktikë. Faktikisht që zëtë me ndodhë. Përfundojnë tashmë edhe sekondat e këtij timeouti. Shojmë edhe një statistik të vogël mes Rigonit dhe Diaz. Në fillim shumë i kesh për neve vetëm. Nuk i di djema se edhe Maus kështu kem 9-3 përfundumbjes parë, atër e rikthyn. Pastaj tani vazhdojmë në timeout, në overtime, falni. Close range mes ti dhe kundërshtarit Glaive. Seneri fiton një duel tjetër, vazhdon ai piki Sinopsit. Gjek shumë afër, është vetëm Glaive. Eliminat Sinopsi. Ishte një double pick drejt lojtarit Glaive. I vetëm danezi arrin asgjëjat double kill. Merja Georg të takontin, bro. Do të arrin një tjetër kill të qaza. Është kundërstari Gufi shumë afër ti. Shpresoj që ju muel lojtarit Gufi eliminot. Seneri ishte në vetëm 40 HP. Një minutë kohë. 4-2. Rigoni edhe Flatro me 2 MP9. Shohem Flatro në pozitën e ti me këtë MP9. Flatro aty, eliminon kundërshtarin Dia. Rrezik do tjetë, ky play për Flatron. Kuptohet edhe vendodhja e Hades. Rigon anën tjetër, nuk ka fare info, por fitohet një duel tjetër tashmë nga ekipa jon, 2-2. MP9 play edhe tek Flatro, AK një rikthim është pak të një 4 runde me mujtë me mori shkon perfekt. Ma mira në është se për 5 runde s'pu folim. Kërkohet pozita ti, Rigon, eliminot aty Glaive, kam petur vetëm Hades dhe Flatro. Pak të në mire mur një. 15 sekonda, arrit edhe plejnë të i pompës, se shohem atë rotate të shpejt nga ona e Juan Flatros. Po vjen dal nga dal. Me EVP-ve bro, problem. Pozita e Omenit Flatro. Është kundërtari Hades, pikrisht në këtë pozicion i famshëm rrezik këtu për Flatron. Humbët. Ky aksion një kundër një nga Juan Flatro, nice try. Ishte i blokuar e po me dhe avantazhin e Hades. U vazhdoj deri në fund drejt Omenit. S'po e kuptoj çka ke shkruar brudem, korab. Unë s'jam i lirë brut që të dit. Sot të zërënde, ajt, okej, s'ka problem. Ama është pak të në është mirë me najt aktiv. 8-0 në udhëheqje ekipa kundërshtare ENCE. Vazhdoj me raundin e 9, full bite tashmë tjetër ekipa jon. Kemi Gencin në pozitën e midit. 8-0 djem. Ndryshe tashmë nga kundërshtarët ENCE. Shohim një ndryshim i taktikës me 4 lojtarë në afërsi të Omenit. Close range, vazhdon tjetë Sener. Është kundërshtari Gufi përsëri gatshëm të futet drejt Senerit. Definitivu kanë dosh me marrë. Edhe i bindën jam që shumë shmi i pasa dhe më të. Cave është Hades me AVP. Ka vend për mod full e ka më brudë. Vazhdon ky aksion në afërsi të Omenit. Ekipa kundërshtare, shohim Sener. Arrin ta kaloj atë smoke. Kemi një miss flash tu nga ekipa ENCE, një plus i vogël këtu për Senerin. Është do në qasë atere në fund, arrijet kill i parë, 5-4. Eliminot. Largot aty prapa Sener, por nuk ka mundësi tjetër.
Dur ekipet më të forta na bin neve, e din 4 kundër 4. na kanë Edis një mis shots, po tan aty flatro dhe Rigon. Zdives. Që prapa në pasat. E vërtet që gjithë lu me ekipet më të forta. Sidomos në do kualifikime shto, ose u me do palidje, me do qitë sejra me do. Glaive do t'jetë përsëri i pozicionuar në pozitën e entrit. Edhe më naro do ekipe që janë me world ranking Resje prapa e flatros dhe ma Rigon poshtë. pashtu. Do më onë ma ketë sena. Rigon, eliminot Glaive. Hup me qitë ojo kanë qitë sejra jo. Shoj flatro, i sakta këtë kill. 3 kundër 2. Kërkon edhe killin tjetër, eliminot flatro. 10 sekonda kanë betur për kundërtarët ENCE tashmë. Dysha jonë qeks në sinops, drejt palasit. Super timing to. Duke prit këtë fejt të smokut, në anën tjetër Dia me këtë jiggle pick. Është në avantash të kundërtari, ja po jo, Let's fucking go, super timing. Eliminot Dia. Kyhinin konektara shakë. E, eliminoj pashan iza double kill. Harry Potteri i CSGO-s në këtë këllash tjetër tashma. Nga ona e ti arrin ta eliminoj ekipën ton dhe vjen pika 9 nga ekipa kundërshtare ENCE. Qërbe djema. Mapa më e mirë nga ekipa ENCE Anubis. Vazhdojnë përsëri me full MP9 gains si MP9 Sinopsi. Në hold jo për Cave, por në pozitën e pëmejn. Rakimi shpejt nga Sinopsi, double kill. Por kemi kundër përgjigjen e Kyler dhe Dias, drejt seneret në pozitën e konektorit dhe Rigonit po ashtu në B-side. 3-2. Kam betur vetëm Gjekse Sinop, sikur që më herët, dysha jonë në tentim. Ndonjë kill tjetër është vetëm një dink në kokën e Dias. Nuk ndalet. Qa ky hot bëllot kështu bro. 10-0, kundërshtarët ENCE. Dhjetë me 0. Nuk ka ndodhë asë njerë diçka në gjeshme. Por që është ende herën ndoshta dhe shojmë vaktën 2-3 pike, pastaj në T-side kemi një tjetër Guild Eagles. Tyler, loje shpejt, por në pomej nga ekipa kundërshtare. Inshallah jo të ripik mi marë të fundit këta. 12 më boj, inshallah jo. Kam betur në loj shpi flatro. Mis modi. Masener. Po e presim. Ndoshta do të arrijë të fitojë një tjetër duel drejt kundërshtarit Goofy. Shohim Senerin. Seko infën. Në pozitën e Amen, arrin ta ka. Bravo, let's fucking go, GG. Super Sener, tjetër eliminim. GX në pozitën e flatros me një MP9. Është donë qaza tjetër kill nga Seneri, super play nga në ti. Është Hades në hold për pozitën e kameras, 45 sekonda kanë bet. Por ekipën kundërshtare, Kyler të reshje prapa nga pozita e ti e mërshme në bëmejn. Diha po ashtu, lëshon kemi drejtor. Hajde ta morëm shta, 4-3. Vazhdo Sener, arrin. Ndëgjoj këtu këtë lëvizje të kundërshtarëve. Një tentim tjetër, nice try prej Senerit. 3-3 Hades, rrezik i madh. Prap me këtë pozicion. Sinopsin eliminot flatro. Sinops të trejt për kundërshtarin, 2-2, vazhdo si Dia në loj shvi, 16 HP. Offside është Dia me një late game aty, apo late peak. Në një timing nga pozita e Heaven kam betur vetëm GX. Afro drejt kameras Genci. Diha dhe Kyler në pritje për GX. Do e shojmë, eliminot Diha. 1-1, vazhdo Genci. Kërkon killin ndaj kundërshtarit Kyler, nuk ka fare info. GX përfitohet koha nga Kyler, tërëshe propa Gencit. 11-0 kundërshtarët ENCE.
Të merë. Mos di djema, nuk e di. 11-0. Se kësha menu një si fillimi mi o thonë drejtën. Një save. Faktikisht një si loje se Pjesën e parë. pjesa parë u kry. Nuk kodën e timeout. Do t'jemi me njerë live. Ra kemi shpejt. Tashmë nga skuadra ENCE. Në anën tjetër një call nga Seneri i vetëm. Double kill. Super play. Super play tjetër nga Qaza. O vazhdon deri në maksimum. Ashtë e një lojë, nuk e di e shofim. Molotov në backside. E shofim ma vonë, nëse ka lojë alo. Sot s'ka lojë, se besoj mo, se dy i kanë lujt edhe ka lojnë atë dejnë 19-30 ka lojë. 19-30 natës. Eliminot si nopsi. 3 kundër 3, Gjex. Kërka një eliminim Gjenci. Hajde. Nuk ka ndë një flick shot. Kyler përfiton kohën dhe këtë timing. Tashma Rigon në eliminim për kundërtarin Gufi. Vazhdon Rigon dhe në fund. Ka edhe info për Kyler. Mjaft mirë kjo play nga Rigon, për kemi një humbi atje të një lejtarit ishte Flatro Hedis në 10-0 përfundon pjesa e parë, do të fillon me njerë në pjesën e dytë. What's Hades at now? Like 16-2? I think it's some 15-2, 16-2, absolute beatdown, and you can just see just done. Pasha një zadu më tilt. All what they expected coming into this map. And caught very much off guard. Fantastic. Pasa be normal be. So many rounds recovered, so many issues overcome. And that's the face of someone who knows he's going to be starting out this RMR campaign. Këta hudbulluta, këta Harry Pottera. Shojme dhe ca replaya pra. Shumë ma erët. S'di sot që ndodhi, faktikisht kitë lojë që ndodhi. 13-0 GG, shala jo. Against some really strong teams as well. We better see a different Guild Eagles showing up tomorrow. That's a 3v5 recovered, and that's not even like tactically recovered. That is them trading and doing a great job of juggling aggression, but they Vetëm një raundi duhet ekipës kundërtare ta fitoj mapën Anubis. More vëllaj një. Bash 13-0 bro. Që të rikthejmë do shta barazimin. Në shot një smok aty nga Sinopsi. Kundër përgjigje me njershme prej kundërtarve të ENCE. Shojmë dyshën Gufi dhe Glaive në pritje. Futën djemë në explode për në bësajt Flatro në double kill. Vazhdon ekipa jonë kërkot edhe kundërtari Hedis. Smoka kanë lëshua djemë. Eliminot Gjex. 4 kundër 3. Një lejtarë më shumë është Guild Eagles. Në plus që jemi këtu saj përket këti aksioni apo jo shpoton Seneri. Shpoton Qaza. Kundër përgjigje e Rigon. Kyler në Rigonin. Hedis aty në Flatro. Sinopsi. Hajde pika parë. Pika parë. Por ekipën tonë Guild Eagles. Piku kanë dash me marë maksimum dhe ma unë para 10 runde vë kanë dash në këtë. Gjithsesi para 10 runde vë dash me pas në këtë pikë. Super flash atë edhe definitivisht nga Synops e po në timing mjaft të mirë. Se në close range me Beretas aty, dyshja Glaive dhe Gufi. Imaginojeni djema një rikëthim. Imaginojeni një rikëthim. Por fat të mirë. E me shku kelloj në overtime. Super flashat e Sinqes. Arritën t'ja mundzojnë edhe Flatro sa double kill të shpejt. E shojmë tashme kontaktin e parë në nice, super nate, super nate. Është Flatro, nuk ka fare info për Kyler. 3-3, situate barabart, Genci, loj, shpi. I madh të kundërshtarët ENCE. Unë ca duele këtu nga USP. Seneri vetëm në pozitën e pillarit. Në aside Kyler, ka këtë AK me vete Kyler. GX. Një timing mjafti mirë i Gencit bën këtë call edhe për Sinopsin që të rikthejt prapa, të vazhdojnë me plant të bombës në pësajt. Ishte një gamble nga kundërshtarët ENCE. Vazhdojnë Genci, eliminot Hades. 3-2.
Frontek, pozita S'po e di brut, unë e kisha ndryshu litarës së trajnerin, gënej. S'po e di mas miri është mësë me fol. me nga një AK në duart e tyre, do të shkojnë Po ti në prap fund se për një prap gjithë save. se gjithmonë me djemt, gjithmonë më rapa ty në. West safe. E filloj roundin me një default aty, sinopsi. Pika dytë. Vjen tashmë edhe pika e dytë për ekipën tonë Guild Eagles. Bajni like, jema bajni subscribe, jem 50 veta në stream. Vetë të shiet një play tjetër tashmë në T-side, në anën tjetër arritën realizonin këtë full buy kundërshtarët ENCE. Full buy kanë hi. Ato double AKs dhe këto 3 M4-a. Jemi vetëm një Mac-10 tek seneri, loja shpejt. Në drejtim të Amenit. Frot Flatro në pozitën e midit, lëshot vetëm një smoke. Ana e Flatros, kundërshtari Diha në hold për këtë pozicion. Rikthejnë kundërshtari tjetër Hades, apo jo, janë të gjitha pozitat e mapës tashmë ENCE. Dy lojtarë në B, dy të tjerë në asaj, vetëm Diha në mid. Ekipa jonë të përgatitur për një B-split. Ashtë do në ekzekutimi. Utët senere në cave, afrot aty edhe dy shas Synops dhe Rigon. Hajde hapë mo smoke. Pojmë tashmë senere ka arrit të kaloj tek pozita e pillarit. Një molotov në pozitën e ninjas, eliminot Glaive dhe Diaga! Synopsi, double kill i shpejt. Dhe shojmë, Rigon, pozita e ti në City, eliminot tashmë dhe Kufi, Hades në Rigon. 3 kundër 2, ekipa jo në një avantash të vogël këtu. Tjetër aksion për në bësajn nga Guild Eagles. O djema. Shojmë Hades dhe Kyler. Kur ta menojmë që vetëm një rund largën fitores ekipa kundërshtare. Zdi. Qa ba mërë të? O por spray nga Synopsi. O por double kill nga Synops. Arriti ta fitoj definitivisht atë round apo Qa të ndodha djem? Shifting over to the B bomb site on timing. Meanwhile, Guild Eagles, 4 players headed towards A main. Just going to be an execute. It's only Hades here. And we'll likely see a save from the remaining ENCE members. Qa mërë kja? What the fuck is that? mirë ky call I Synopsit. Asnjë lojtar në atë pozit. Gufi dhe Diha në tentim. Pas kanë arrit me vënë. Lëshon për në pozitën e Kevit. Tashmë Gjek se ka ku. Pasha një zëtë sa normal. Shka mërë la të ndodhë. Veç pak Dima. Veç pak të rrim. Dorim se s'është normal, s'guxen ke me ndodhë.
Po vjen edhe pika 4, let's fucking go. Pika 4. Çka të ndodha, bro? Rishje prapa prej 5 lojtarëve në post-side. Në City këtu, kundërshtarët ENCE kanë arritë të realizojnë nga një save të vogël me Pika MP9 Mac 10 M4. Po pasha një zotë sa normal kjo. Atë AVP buy nga kundërshtari Hades. Well, now Glaive gets away. He's got Goofy. Është I drejtuar tek pozita e midit. Po djema ka Twitchi problema qa puna, a bën dikush më tregu mu. Nuk ka të mba kërkon. Pse sa shtu ba? Qa ki Twitchi leshit o bro, be se po mban be nervaz be. Smoka, flesha dhe molotova, Guild Eagles. 50 sekunda për ekipën tonë. Një nade aty, nuk ka ndonjë damage. Afrohet ekipa. Twitchi lodh, po kur bez bëj stream Twitch. Po shëndetet nga flatro. Kyler për te smokut. 3 kundër 3, gjithçka e parapart. Shumë mellodima e Dias rigon mjaft I mirë këtu. Në këtë aksion eliminon kundërshtarin Kyler. 3 kundër 2, në militar më shumë është ekipa jonë. Diha në loj shpij, janë në këtë backup I vogën nga prapa prej bashkëtarit Hades. Afrohet baloni I viti 3 Diha. Sinopsi aty, shpërthem baloni. Tërheqje prapa Hades. Pika 5. Pika 5 superon tjetër nga Sinops. GG. Kolla të sakt, një nga Sicja. Bon Me një calls, të më thonë, zgudzojnë ta mega bu djema. Vetëm një calli, vetëm zgudzojnë mega bu. Vetëm një gabimin... Bon ende shpresat gjotur. Ma të voglin nga bemu krypuna. Nuk po muja bro, s'po muja njerë më të nga. 5 pik rresht nga Shqiponjat. Se për do të me imi hek, do ta hek modin akant vjetër ose me bo diqka. Ma streamit. Taktikal pauzi. Taktikal pauzi, më falni. Për ekipën ENCE. Ndodhej ekipa jonë në hold pran midit dhe pashtu në bëmejn ishte vetëm se nere me lojën e ti. Ilisna mërën ftyrën me zera, po dasht mi këthy vrek. Ma erët bo ka ndasht të pipi marë, shumë ma erët. Ishte një plus I madhe dhe për ekipën tonë. Sepse e pom qysh në fillim të raundit. U lëshua në mënyrë mjaftë të shpejt, dyshja, Goofy dhe Glaive. Loj full agresive nga ona e tyre. Imaginani djema me këthy. 12-5. Ashdoj me raundin tjetër. Full buy. Tashmë edhe ekipa kundërtare ENCE. 3 lojtar që u po lëshon në A-main dhe në pozitën e Kevit. Tashmë është Sinopsia e cili po afrohet. Dan nga dal pran molotovit të edhur nga kundërtari Goofy. Është lojtari I Kevit. Prapa në backside ndodhet Glaive. Faktën edhe qaj glitch, qaj problemi Twitchit mësë më në dal, mësë më në shfaq shprap. I shkon perfekt. Në atë drejtim Sinopsi. Thuaj se këtë pikat e mapës janë prap 2A, 2B, 1 mid. Në anën tjetër në close range ndodhet dyshja Kyler dhe Hades. Ka atë AVP me vete lojtari polak. Jetet shihet këto. A do të kemi një eliminim drejt kundërtarit Kyler. I po me shumë flatro. Vazhdo Dima Senerit. Eliminohet Sener. 1-1. 4 kundër 4. Shmë të rrisje prapa në pozitat e mëhershme ekipa jone. Shojmë Sinopsi po vazhdon të futet drejt bus.
A do të arri këtë Sinopsi. Afro tashmë dhe Glaive në pozitën e Nice tepël. smoke. Blokot kundërstari danez. Sinopsi aty kuptohet vendodhja e Gufit. Bravo, let's Rikon. fucking go. 4-3. Tiha në long range nga pozita e Cities. Tjetër play i sakt nga Carlo apo Po mdo Sinopsi. këtë doj me ba edhe 6-ën, brudem. Afrom në pasajt. Jemi në një plus 4-3. konstruar për një tjetër pik. Shqip Let's aty po fucking go. shëndetë danezi. 4-2. Tërheqje Prap, prapa. prap Tërheqje tërheqje. prapa nga Pika Pisha. 6. Tiha dhe Hades. Ekipa jon për një pik tjetër shikos të dëruar. Por i kthehemi ta nga tali. Rikon. He, mër zoti shala një Në rikëthim. pozitën e kameras Rikon. Hades në hold së bashku me Tihan. O, get. Në base position në City spawn këtu. Kejve, Sinops, brud. double flashes. Nuk ka fare info për Tihan Sinopsi. Apo jo, Sinqia, humë për dueli. Vaftën aty Rikon, anën tjetër, tentoj që mos lejohet një save. Paktën kemi një eliminim drejt Tihas. Është vetëm Hades me Vetëm save të AVP Ovopos. save. 12-6. 12-6. O, djem me ba me rikëthi. Emocionet blaja Po, valoj brut. në mapën Anubis. Top rikëthimet të vitit ishin kon me ba me rikëthi. Pa dhe rikëthimi ma i mirë. Kundërshtari me Hades rikëthy, tashmë në po. pozitën e pomejnet në close range. Arrin të gjej këtë pozicion, do të vjen edhe ndihma e bashkëtarit Glaive. Mo. Jam vetëm në double pick. Rikon, Miss mission nga shot. Hades, shpoton Rikon, kemi në rrezik edhe flatro, Rikon, eliminot kundërshtari Glaive, eliminot edhe flatro, Rikon, double kill. Mjaft mirë ky play Rikonit. Eliminot, Sinopsi. Dolet nga kundërshtari Gufi tashmë gjithçka është e barabartë shikues të nderuar. 3-3, do presim një reagim të shpejt nga Rigon loj ekipa qfi, jon bro. drejt asajtit. Kyler në close range po ashtu edhe ky lojtar pret ndonjë pikë të Senerit dhe Gencit. Kemi një smoke para, GX aty, super jump. Por që eliminot Genci nuk ka trejt të shpejt nga Sener. Tashmë në fund e gjena Seneri. trejt, është në rrezik të matu qaza. 2-2, presim një reagim të Rikonit. Rikon, No unë për dueli. fucking way, Ka bro. betur vetëm Sener. Rrezik të për qazën. E shkojmë Gufi dhe Diha. Seneri aty. GG, GG. Por fundon edhe loja dytë në ditën e parë të PGL-it të Rumanis. Pa leje be brove, se pa lidhja në laki jem. Shortin ku do të hidhet sonte dhe cila do t'jetë ekipa kundërshtare nesër. Ta shofim nesër, do më thonë s'ka me loj djema. A do të vazhdojnë gildat Sot, po menoj. nga nesër me një plus apo jo. Mos harroni, ja keni në Instagram, në Twitter, për çdo Djema për ndërprejmë qëtu streamina, nesër unë ju lajmëroj prap. Faktikisht e kom hapë edhe në Instagram, për këtë juve nëse dëni ju ma bo follow, s'po e qaj linkin, po veç ja fot në qështu. Bëma një follow, edhe aty ju lajmëroj, pra në sa ora e kemi lojën. Ta shit presim. Nuk ku jetë në James me troll. Ta shit presim djema, të presim. Deri nesër, edhe shpresoj një ditë ju si kjo më kone nesër një, me shumë suksese. Kështu që, por fund, mos harroni me bo like, mos harroni me bo subscribe, e na shifemi nesër me një stream tjetër. Tung, ciao ti.